Ilirian Celibashi në shqyrtimin e çështjes për heqjen e mandatit të kryetarit të bashkisë Kuçov Kreshnik Ajdari bajti qëndrimin se një zyrtar nuk ka detyrim që të deklarojë dënimet penale të cilat janë marrë në Shqipëri apo në një vend të huaj. Ilirian Celibashi ka marrë kompetencat e gjykatës kushtetuese pasi gjykata e lartë mendon ndryshe. Gjykata e lartë në vendimin penal të datës 24/2023 me numër 53805-00551-00-2018 i regjistrit themeltar, numër 00-20-23-15-69 i vendimit 215, në pikën 22 të tij ka mbajtur qëndrimin si më poshtë. Referuar për mbajtjes së formularit të vetë deklarimit, i dal në zbatim të ligjit numër 138/2015, i miratuar me vendimin numër 17/2016 të Kuvendit të Shqipërisë, Kolegji vlerëson se subjektet deklaruese që përcaktohen në këtë ligj kanë detyrim të pasqyrojnë në formular çdo dënim penal të formës së prerë, të dhënë nga një autoritet gjyqësor shqiptar apo i huaj, pavarësisht llojit të veprës penale dhe llojit të masës së dënimit të dhënë. Madje në rubrikën marrje dënim mbi efektet e formularit të vetë deklarimit, në pikën B të saj parashikohet se pasqyrimi i të dhënave të rreme në këtë formular përbën vepër penale dhe dënohet sipas nenit 190 të Kodit Penal. Pa dyshim që Celibashi mendon ndryshe nga gjykata e lartë, ai thot se subjektet nuk kanë detyrim të deklarojnë dënimet penale dhe këtë qëndrim e bën me qëllim favorizimin e subjektit Ajdari dhe e bën me vedije të plot pasi ditën e djeshme ai u vu në djenit e ekzistencës së këtij qëndrimi nga gjykata e lartë. Ai theksoi se ka praktik të konsoliduar të tijën që nga viti 2020 dhe nuk merr për bazë asnjë rast tjetër si për shembull rasti Elvis Roshi, i cili u shkarkua për të njëjtat arsye dhe këtë vendim e la në fuqi edhe gjykata kushtetuese. Madje, unë jam i mendimit se me praktikën e Celibashit që nuk merë për bazë dhe vendimin e gjykatës kushtetuese, a i duhet të konsiderohet si gjykate e Strasburgut, e madje duhet konsiderohet si dhoma e madhe e kësaj gjykate. Për një shtet demokratik, është e tmerrshme të mendosh se një funksionar shtetror nuk zbaton vendimet e gjykatave, por krijon praktika të ti, kundër ligjit, si zoti Celibashi. Celibashi është në atë detyrë të zbatoj ligjin dhe jo të konsolidoj praktika në shkelje të hapur të ti, me të vetmin qëllim, atë të favorizimit të subjekteve të ndryshëm. Arsye e pare e favorizimit të Kreshnik Ajdarit është për faktin se Celibashi është në jerarki më lartë se gjykata e lartë dhe normalisht është më i zgjuar se gjyqtarët e kësaj gjykate. Arsyeja e dytë është se ka dyshime për veprime korruptive. Ligji është i qartë, vendimi i gjykatës së lartë dhe i gjykatës kushtetuese është detyrues për Celibashin, por ky i fundit nuk e vlerëson të zbatoj ato dhe as ligjin, por favorizon hapta subjektin Kreshnik Ajdari. Një tjetër favorizim që po i bëhet zotit Ajdari është edhe prokurori Dritan Prenci, i cili ka gjithë dokumentacionin në ngarkim të kryetarit bashkisë Kreshnik Ajdari, me cilat provohet se ky shtetas ka falsifikuar dokumentet. Prokurori Spak Dritan Prenci ka detyrimin ligjor të caktoj mas arrest me burg, pasi vepra penale është e rëndë dhe dënohet nga 6 muaj deri në 5 vjet, por ky prokuror është duke favorizuar në mënyrë të drejtë për drejtë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lindë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.